Siliano Alajbeu, 21 vjeçar, 0 lidore, 0 umbje, 1 barazime, 1,80 m i gjatë, 21 vjeçar nga Durrësi, 73.3 kg, Siliano Alajbeu, Daniel Marku, në këndin blu. Daniel Marku, The Magic, Magic Stari, 3 fitore, 0 umbje, 0 barazime, 1 fitore me nokaut, 19 vjeçar, 1,80 m i gjatë, është bokser nga Tirana, 74.8 kg, Daniel The Magic Marku. 4 raunde, 3 minuta, super e mesme, super middleweight, 72.6 kg. Zamir Selmani, refer në ringë. Përgatitet, fillojmë pra ndeshja e radhës, është ajo me 4 raunde përveshën super të mesme në këndin e kuq është bokseri Daniel Marku i Shqipërisë dhe në këndin blu Siliano Alajbeu po i Shqipërisë me kostumin argentato, gjur argjëndi është Marku dhe me kostumin e zi me shirit të bardh është bokseri Alajbeu. Është një rëndeshje me 4 raunde. Raundi parë pra, gjithmonë drejt për së drejti nga Pallati i Sportit Hasan Ruthi. Që në fillim fare, në qëndër të ringut janë bokseri me 7 të njëjt, me 7 lërsi patuaj se të i para bardh, që ndrojnë në qëtë dytë kraut të djathtë, e kanë filluar lehet në këto momente, një dyshe e Alajbeut me hap, në ko Marku kërkon t'ja prohet, këtë një gjatë majtë, për sëria i me gjatën, mbrojt mirë me parakra që të dyshë, koni mbrojt e gjatë, një e gjatë, dhe pas se isti sulmi, shpërtysë, ku potuve që asë njeri nuk mori goditje, deri tani kjo mbrojtje, e parakrave të ngjitura lartë nuk është kaktuar për thuaj se asë një pike dhe në këto momente kur shkëmbejen goditje mbas një klinqit të dobet të letët me shumë pak këko për sëri e asë që për të shënuar në një superioritet në këto sekondat e raundit par kur po mbyllet minuti par dhe ka filluar minuti i dytë më shumë nga smusë dhe e shakto ja, është një treshe e Markut para shpërtimi ti vazhdo në tjetë e sakt me kostumin pra argjent Marku dhe me të zezë është Alajbeu njërin nga Tirana, tjetër nga Durrësi ja, dyshe e Markut të nëtonë gjithmonë me të provokusën me të majtën, gjithë një lëshonatë, një goditje me hapë edhe shpërten me këtë treshe Alajbeu. Mërir Selmani, një këshilë për Alajbeun. Gjithësi me një loj të tilë që i kushtojnë shumë rëndësi mbrojtës me parakrat të elë, kanë momente shpërthyset të dy me këto goditje dyshe, por jo më shumë.
ashtë për ten tashmë të dy erherë dhe dizen basi një moment dhe i qetsie të dy shpërtejnë në goditje seriale por që menagjoni jo si shduhet për sëri ka mbroritje ka rëngongu ka ndërryrë Selmani referi dhe të dy kalojnë në këndet e tyre Daniel Magic Marku Fation në Sora është trajneri i ti e par dhe Albi Sora dy vlezit Sora pra ndërsa në kraun tjetër është pikrisht Leli Gega trajneri i ndimuar nga Jani Nano dhe dy këndet ja pikrisht tu jemi në këndin e boksierit Titanic dhe këtu të arenës kanë klubet që i kanë në të dy boksierët ka përfunduar kjo raundi par pra përgatitet filloj i dyti këndeshesh me 4 raunde janë zhvilluar dhe tani 2 ndeshe me 4 raunde dhe dy të tjerat me 6 kjo është e treta pasaj ndeshe nga e 7 do tjetë gjithë ndeshe dhe tjera do tjenë me nga 6 raunde në kostumin gri argjendato pra është Daniel Marku dhe me zezë është Siliano Alaibeu jemi drejt për së drejti nga palati i sportit Astana Rusi në kryeqytet në Tiran pra në këtë nat boksi Boxing Revolution organizuar nga Arena Boxing Promotion në në Komisionin e Unionit të Boksit Shqiptar, federatës që ka të drejtën e organizimit të eventeve të boksit profesionist në Shqipëri. Vazhdon të jetë e fortë lufta, është një luftë më shumë nervash, dhe një goditje nga sipër është ulur. Edhe këtu ka Goditje dhe kundërgoditje është një ndeshje e vështirë, nuk duket një superioritet i plot dhe i saktë i njërit apo dhe i tjetrit. Zezi Sala shpesh shpërthen me sa duket t'i pëzëria. Sala shpërthen, Sala pra shpërthen herë herë për Markun, për Danielin. Natyrisht jemi në kure qytet dhe Danieli është nga Tirana, ndërsa Alaibeu vjen nga qytetit Durrësit. E fortë, luaj, ja një dyshe e Alaibeut, mundohet t'japi një, por kundërgodet Marku. Ka disa goditje provokative dhe leta Marku, të cilat nuk ishi e akta, tani ka marrë një pik të pastër me ansoren e djathë. Për sëri një ja është Alaibeu që sulmon janë goditje ti të porta por shumica tyre në dorezat ashtu si që janë në dorezat dhe kjo goditje është ndeshja e cila kërkon në gjitha përndoj t'japi një apo dyja për kate Marku në distancë të afërt është Alaibeu të shvi Unohet afrë të ashi, kokë më kokë, si profesionistë të vërtet, dy luftëtarët. Jemi në përfundim në sekundat e fundit të...
sa duket ka një çarje të lehtë në pjesën e fundit të vetullës së majt. Ky është Daniel Marku, pamje plani parë për të në këndin e kuqe. Gjithnjë sorra që mundohet të bëjë detyrën e katmenit. Dhe këtu jemi në këndin e Allaj Beut me një për sëri është Allaj Beu. Këtu jemi në Markun. Janë planet e parët të dy këndë në këndin e kuq për bal. Përgatitet të filloj raundi i tretë në një luftim me 4 raunde. Deri tani një luftë e fortë, pa kompromisë, me një rivalitet të madhë ndërmjet tyre, nuk ka një dukshëm një diferencë, një superioritet të pastër dhe dukshëm nga njëri apo nga tjetri boksier, shka e bën lojën më të bukur. Teksojmë që Marku dhe Allaj Beu kanë në diferenca në dukje, ja ka një dëmtim me sa duke qarje, është quar tek Marku ka tre fitore, asnjë humbje, asnjë parazim, ndërsa Siljano Allaj Beu ka zhvilluar vetëm një ndeshje, kjo është e dyta për të dhe ka vetëm një barazim. Të dy kolonën e humbjeve kanë të pastër. E padyshim njëri për tyre sot do të humbi. Shikojmë. Që gjatë ndërmjet tyre lidhje e fortë, gjithsesi vazhdon të jenë ekuilibruar dhe pastër. Ndeshja luftohet gjithkohës në të luftim të afërt, herëherë edhe me klinçe, por ajo që është e saktë dhe sigurt në këtë, edhe në këtë ndeshje të ndërruar së sigurt që na ndihni, shikoni 3-4 uppercut nga afër të Markut, ka ngrënë sallën, vazhdon të jetë ai gjysmë i lidhur, përsëri vazhdon të jetë ai. Ka përfunduar dhe ky raund që e ka ndezur sallën. Kjo për merit të Daniel Markut, i cili pikërisht në këtë raund të tretë tregoi diferenca të dukshme në veçanërisht në minutën e fundit të ndeshjes. Ai bëri me të vërtetë një paraqitje për të vëzhguar shumë të pastër. Ishin disa goditje gjysmë i lidhur uppercut, cilat i dhan pik. Përgatitet filloi raundi 4, pamje parë gjithnjë për Markun në këndin e kuq. The Magic. Dhe në anën tjetër është pamje parë për boksierin Siljano Allaj Beu në këndin në blu.
Raundi 4 dhe i fundit, si gjithmonë të dy boksierët duhet të takojnë duart. Me kostumin gri argentado është Daniel Marku Magic dhe me kostumin e zi është boksieri Siliano Alaibeu. 4 raunde, kjo është i fundit. Një raundi fundit që të filloj më mirë, e tashmë gjithçka e hapur, koni goditje të forta të dyve, edhe ai. O, një goditje me të vërtetë e pastër, edhe dyve ka qenë me të vërtetë, ndoshta është goditja me e bukur e dhënë në këtë ndeshje nga ana e Daniel Markut. Dosha në dy raundet e para nuk tregoi aq shumë këmbgulje, por në këtë raund të tretë dhe veçanërisht në këtë të katërt duket se është ai që e dominon në luftimin. Ka dhënë prapë dy goditje të afërta, janë dy goditje aperkati, me sa duket e ka studiuar mirë kundër përgjigjet Alaibeu. Përsëri është një luftë të afërt, kokë në kokë. Një raund me të vërtet ekselent këj katërti, pa kompromis. Është Alaibeu tashmë që sulmon më shumë. Janë qastet e fundit, ka dhe një minut loj, gjithka është e hapur, një ndeshje super luft kjo e ti peshe pra e super të mesmes, do shë ndeshja me bukur e deri tanishme, janë ndeshje cilat i japin gjyra, krejtë ndryshe nga atmosfera e zhvilluar një javë më parë. Është ndaluar koha. Janë në sekundat e fundit të ndeshjes, pra duket që gjithçka mbyllet me një luftë të fortë deri në momentet e fundit dhe mbyllet gjithçka. Mbyllet gjithçka, është me të vërtet një super loj kjo e kësaj rrade. Tu i kanë gjithë dhjeta, kja kanë dhe në ti? Po. Vendimin e tre gjyqtarëve anësor, gjyqtari parë,
20-36, i dyti 20-38, dytari 3, 39, 37, me vendim unanim, është shpallur fitues Daniel Marku, the magic. Ftoj në ring për ndeshjen e radhës në këndin e blu, Jovica Jovanović.